turneu tradicional dëshmorët e kombit. Në basti lokale Rauvis, gjithësisht në stadiumi Shaban Shahini, kanë filluar sot gara tradicionale në futbol. Në këtë garë të futbolit, mjesmarse janë mbi 30 ekipe futbolistike, ndeshje kudo që fillon sot dhe mbahet nesër të shtunën dhe të dielën, ndërka që finale mbahet më 14 maj. Sami Ajdini, nënkryetari i basisë lokale Rauvis për Radio Televizion Ardhi, tha se sot kanë filluar ndeshje sportive, gara tradicionale që mbahen për nder të dëshmorëve të luftës, si ushtrinë qirimtare për Preshev, Medvezh dhe Bujanos, i cili shpreh i kënaqur me pjesëmarrjen e madhe të ekipeve futbollistike. Sot ka filluar me, si që është paraemnuar edhe më herë, ka filluar për datën 5 maj, turniri i cili quhet për dëshmorët e kombit. Këtu janë paraqitur 32 ekipe. Dy lojët e para u luajtën, qira të mbesin të luajnë, kurse rundën e dytë të lojave sot dhe nesër do të luajnë. Po siç kanë lajmëruar edhe më herët, organizimi është në nivel të duhur, për arsye se këtu në organizim marrin pjesë të gjithë profesorët e kulturës fizike, edhe disa shokë të tjerë. Janë vë përgatitjet e duhura, është vizatuar fusha, mrezet janë të nivelit të lartë, edhe shtyllat i kemi rregulluar të rrumbullakta se kanë qenë 4 orë, pa dijenin tonë janë ndërtuar, edhe shumë është të shkuar në regull, edhe me referat nuk kemi problem, edhe me lojtarët kanë të gjithë regulorët para sa me fillu loja i kanë i lezojnë, edhe si dhe mirë shumë të duar, janë paqitur ekipe një numër i konsideru shumë i madhë, sa nuk e kemi pilat numër, por duhet të mbajmë. Finalja do të mbahet me 10, ora 10 me 14 maj, ditën e manifestimit, ditën e përkujtimit. Finale e kësaj ndeshje sportive mbahet më datë 14 maj me rastin e ditës së dëshmorëve të rënë në zonën operative të Preshevës, të ushtrisë qirimtare për Preshev, Medvezh dhe Bujanos.